Presidenti serb Aleksandar Vučić bën të ditur se nga nesër do të nisë një turne në Serbi. Vučić thotë se do të mundohet që të vizitojë 25 rajone deri në fund vitit. Ai ka paralajmëruar vizitë edhe në Kosovë. Kësaj radhe do të mundohem të vizitoj 25 rajone deri në fund të vitit. Shpresoj se do të mund të shkoj edhe në Kosovë. Do të flasi me njerëz në disa vende. Jam veçanërisht i lumtur që do të shkoj në Bozile Grad si presidenti i Serbisë, thot Vučić. Mediat në Serbi janë duke raportuar se presidenti ka nisur krijimin e lëvizjes popullore shtetërore. Sipas raportimeve, ai do të kërkojë mbështetjen e qytetarëve për mbrojtjen e Serbisë, ndërsa takimet e para do të fillojnë nga Vranja.